Ballkani Perëndimor me gjas do të përballet me rrezik të shtuar të dhunës lokalizuar ndër etnike gjatë vitit 2024. Kështu vlerësojnë agjensitë amerikane të zbulimit në një raport të përvitshëm i paraqitur gjatë një seance në Senat. Sipas raportit për kërcënime botërore, udhëheqësit nacionalistë dhe aktorët e jashtëm do të përpiqen të pengojnë integrimin e mëtejshëm të rajonit në BE. Udhëheqësit nacionalist ka të ngjarë të acarojnë tensionet për avantazhin e tyre politik, dhe aktorët e jashtëm do të nxisin dhe shfrytëzojnë dallimet etnike për të zgjeruar ose mbrojtur ndikimin e tyre rajonal, ose për të penguar integrimin e mëtejshëm të Ballkanit në BE ose në institucionet euroatlantike. Në raport përmendet se përleshjet mes nacionalistëve serb dhe autoriteteve kosovare kanë çuar në vdekje e plagosje, përfshirë ato të trupave paqëruajtëse të NATO-s në vitin 2023. Agjencitë e zbulimit paralajmërojnë gjithashtu ndaj akteve provokuese të ndërmarra nga lideri serbo-bosnjak Milorad Dodik me qëllim shkëputjen de facto të Republikës Srpska nga pjesa tjetër e territorit. Raporti vlerëson se SBA po përballet me një rend botror gjithmonë më të brisht, i tensionuar nga konkurenca e fuqive të mëdha, sfidat ndërkombëtare dhe konfliktet rajonale. Siç thuhet, rregullat e vjetra të sistemit ndërkombëtar dhe e përsia e SBA-s po sfidohen nga një Kinë ambicioze por e trazuar, një Rusi konfrontuese, disa fuqi rajonale si Irani dhe aktor jo shtetror. Drejtoresha e zbulimit kombëtar amerikan Avril Haines tha para Senatit se është e vështirë të imagjinohet se si mund ta mbajë Ukraina territorin e rifituar pa ndihmë të mëtejshme nga Shtetet e Bashkuara.